Qënë fëmjeri është mësuar që të luftoj. Sot është një ministre në një nga dikasteret më të rëndësishëm të politikës shqiptare. Vjen në një rëfim ekskluziv një zonje vërtet, Klajda Gjosha, për të rëfyër më shumë për rolet e saj në jetë, si bashkëshorte, si nën dhe si grua në karierë. Ajo vjen nga një botë tjetër, atje ku komunikimi është gjithmonë përësor. Ka studuar për shumë vite në Mbretërinë e Bashkuar dhe duket se ka marrë prej aty racionalitetin e të menduarit logjik, por edhe gjakftotësinë që një politikan duhet të ketë në komunikimin e përditshëm. Ata që e njohin nga pranë, e cilësojnë si një natyrë dëshamirëse, pozitive, e cila sjell një frymërinore në ambientin politik shqiptar. Jo vetëm në kuptimin e moshës, por edhe të cilësive që transmeton në komunikimin me publikun. Këto veçori kanë ndikuar në përzgjedhjen e Klajda Gjoshës si ministre e integrimit, portreti më përfaqësuesi një brezi të ri politik bërësish, të cilët me punën e tyre po përpiqen të japin një imazh më të mirë Shqipërisë. Bashkëshorte, nën dhe grua në karrierë, zonja Gjosha është shembulli më i duhur se si vullneti mposhtë çdo barrierë dhe paragjykim gjinor, madje duke kaluar në vështirësi të panumërta. Eksperiencë personale të cilat e kanë bërë edhe më të ndërgjeshme për nevojën në ngutshme që shqiptarët kanë për integrimin në familjen e madhe europiane. Ajo mban detyrën e ministres prej afro 16 muesh, por mbi të gjitha, ajo çka të intrigon është historia që ajo ka për të rrëfyer. Si kujtoni ato vitet e universitetit, edhe pse jo edhe ato të kolegjit? Keni qenë studente e mirë, studionit shumë? Studioja shumë. Edhe punoja, kam punuar në një restorant tipik tradicional anglez, kam qenë kamariere dhe shumë e zonja, madje pjesa më e bukur e universitetit që janë pikërisht organizimet që kryejnë universitetet në Angli. Kam qenë shumë aktive te forumet e hapura që organizoheshin në universitet, apo dhe te netët e studentëve që i quanin ato, të dalat në darkë, në fundjavë. Ka qenë një jetë shumë e bukur. Por që mos harojmë, është dhe shumë impenjative, sepse universitetet në Angli të jepnin vetëm njërë mundësin të të dhonit provimit, kështu që i kam bërë të gjitha bashk, por fokus i kryesor pa tjetër që ka qënë studimi dhe merte edhe pjesën orët më të mdhaja të ditës tim. Diplomacia nuk ka qënë një rastësi interesante në jetën e saj, mbase ajo nuk e dinte që një ditë do të ishte në një pozicion kaq serios për të ardhme në Shqipërisë, sa ky që mbart aktualisht. Zonja Gjosha, ju kur vendosët që të shkonit të studionit në Londër, vendosët studionit për marrëdhënie ndërkombëtare dhe politikë. Pse pikërisht kjo zgjedhje? E dinit që atëherë që do vinte një karrierë gjatë dhe suksesshme në këtë fushë? Që në një moshë shumë të re, kam dashur gjithmonë të studioj në këtë fushë. Dhe inspirimi im është marrë pikërisht nga libri Henry Kissinger, Diplomacia. Dhe gjithmonë diskutoja me prindet e mi që unë do vazhdoj diplomaci, do vazhdoj marrëdhënie ndërkombëtare. Baba im ka qenë më shumë i fokusuar drejt profesioneve dhe gjithmonë më thoshte që mos është më mirë të marrësh një profesion, sidomos atë të tillë, si që ishte ana financiare, ekonomia, por unë nuk kam qenë shumë e prirur mbas këtyre fushave, gjithmonë mbas shkencave të komunikimit, lafologjisë më shumë, se sa pjesës eksakte, dhe ndoqa pasionin tim. Një fat lumësi e sa e çuditshme, aq edhe ironike, nëse do të kthehemi pas në kohë. Tashmë në postin ministror të integrimit europian, rikthimi në Shqipëri vite më parë ishte një zhgënjim tronditës, ku për afro një vit e gjysmë, Klajda do të mbeteje pa angazhuar në punë. E kam vuajtur shumë pjesën e kthimit në Shqipëri dhe për një kohë të gjatë kam qëndruar pa punë, kam aplikuar në shumë vende. Por e shikoja që dyert mbylleshin dhe siç funksionojnë gjërat në Shqipëri, gjithmonë ti duhet kesh të afërm apo njerëz shumë të njohur në mundësi që të jepen mundësi pra në jetë për të punuar dhe për të kryer profesionin tonë. Puna ime e parë pas rikthimit këtu ka qenë një punë ku unë për disa muaj nuk kam marrë një pagesë, një pagë. Por isha shumë e interesuar që të filloja diku. Që njerëzit të shikonin që me të vërtet unë vleja, dija ta bëja punën time shumë mirë dhe më pas të vazhdoja me pjesët e karrierës ashtu dhe siç rrodhën në fakt që në të gjitha vendet e punës ku unë kam qenë, me të vërtet jam djerë më pas shumë më mirësuar. Mbërritja në detyrën e ministres ishte një rastësi e këndshme,
ishte një telefonat nga ato që vinë një herë në jetë, së cilës nuk mund t'i thuhet jo. Aq më shumë kur bëhet fjalë për një digaster si ai integrimit. Kam qenë e friksuar për vetë faktin se jeta politike e Shqipërisë është shpesherë shumë e ashpër dhe agresive, dhe ndoshta nuk i përshtatet shumë karakterit tim. Megjithatë, në vite unë kuptova që njeriu mund ta bëj politikën ashtu siç di dhe ashtu siç do që ta bëj. Dhe nuk ka pse të qenurit një femër të më pengonte për që ndë unë një ministre e butë, jo e egër, jo me tonet e larta dhe jo e atakuar në arenën politike. Të shumë të kanë qenë gratë të cilat në këto 23 vite demokraci kanë gjitur shkallët e politikës, duke u ngritur deri në postet më të lartë të drejtuese, por shumë pak prej tyre kanë arritur të mbajnë një portret të pandikuar nga shpërësia mashkullore që prek rëndom politikën shqiptare. Linja partisë ku aderon apo reflektimi botës së saj të brendshme, e vërtet është se qetësia mbetet një nga cilësitë që zonja Gjosha ruan në takimet dhe daljet e saj publike. Qetësia të ndihmon në krahasim me të tjerë që mund të jenë më agresiv. Është fitoria më e madhe, do thoja unë, sepse ne jetojmë në një ambient ku është shumë e lehtë që pala tjetër politike apo parti të ndryshme të përplasen me ty në çdo moment, për idet politike apo për çdo iniciativë që ti mund ndërmarrë, sidomos në këto dhe poste që unë ndodhem sot. Por qetësia më ka bërë që të kem shumë miq në politikë, edhe pse jo pjesa po antar të partisë ku unë aderoj, dhe më ka ndihmuar që të ecë për para dhe të ndërmarrë iniciativa të përbashkëta. Kështu që unë them që qetësia ndonjëherë triumfon mbi agresivitetin. Sa e vështirë është që gratë i qëndrojnë besnike vetvetes kur futa në fusha të tilla që predominohen nga meshkujt? Dhe të qëndrojnë pikërisht vetvetja dhe mos manipulohen, mos fillojnë ndryshojnë në bazë të kërkesave të fushës. Është shumë e vështirë, sepse po të shohim në vite, gratë janë munduar që t'i përshtaten burrave, që do thot kanë ndryshuar karakterin e vetë duke treguar agresivitet më të madh, duke folur me tone më të larta. Ndërkohë që unë them që sa më e fort jesh për të qëndruar një grua me butësinë që në fakt një grua gjithmonë e karakterizon, me përgjeshmërinë e madhe që i karakterizon gratë, unë them që aq më të suksesshme do të jenë ato në pozicionet e punës. Kjo ma kam vërtetuar edhe gjatë viteve të fundit, kështu që flas dhe njëherë nga eksperjenca personale. Ndoshta jo pa qëllim, qoftë qeveria aktuale apo edhe ajo paraardhëse, ju e kanë besuar zonjave drejtimin e postit ministror të integrimit, punë të cilën si zonja Gjosha, ashtu dhe paraardhësia e saj, e kanë kryer me seriozitetin më të lartë, duke krijuar edhe një imazh të mirë te të huajt. Ndaj dhe stafi i ministrisë është menduar që më së shumti të jetë i përbërë nga vajza dhe gra, me të cilet ministrja Gjosha përpiqet gjithmonë të jetë drejtë në kërkesat dhe mbulimin e detyrave që parashtron. Ne bashkë me ministrin kemi hartuar një strategji të kurimit të imazhit dhe promovimit të imazhit, qoftë të saj personalisht, por qoftë edhe të vetë institucionit, jo të shpeshta për të bezdisur publikun, por për të përcjellë ato mesazhe që realisht duhen në funksion procesit integrimit. Ministrja ka një korrektes që i kalon limitet, dhe ndonjëherë në sikletos edhe neve, sepse kur thot që orari është ky, për pikmëria nuk ka ndryshim, nuk mund të ndonë ndryshe. Madje mund të them që ka pasur raste që ministra ka qenë 5 minuta përpara nesh në aktivitetet të cilat ne kemi pasur. Diferencën e bën me një mënyrë ndryshe të punuarit, sepse është një person që thot gjithmonë faleminderit dhe atëherë kur ti bën detyrën tënde. Dhe mendoj që kjo frym është shumë motivuese dhe të nxit ty që të mendosh se si mund ta bësh më mirë punën tënde. Karriera dhe pozicioni i saj janë të rëndësishëm, por është familja dhe mbi të gjitha të qenit nën, që zonja Klajda Gjosha vlerëson si prioritet në jetën e saj. Nga Ministria e Integrimit në shtëpinë e saj të ngrohtë, ku Klajda jeton prej 7 vitesh, ambient të cilit është përpjekur të jap kohë pas kohe identitetin e një stresze të vogël, pa luks dhe pompozitet,
por pa dyshim të jetë rehatshme. Që kujtoni nga fëmijëria dhe sa ka ndikuar prindrit në fëmijërin tuaj? Po t'i kthehem atyre viteve, t'ju them të drejtën kam shumë kujtime të bukura. Unë jam rritur në një familje shumë të ngrohtë, shumë të dashur. Ata kanë qenë shumë të zënë me punë. Fundjavat më dedikonin mua dhe motrës time. Megjithatë, unë mua prap nuk më ka munguar ajo ndjesia e ngrohtësisë në shtëpi, sepse unë jam rritur me gjyshe. Ishte në vitin e dytë të shkollës së mesme, kur fati desh që ajo të ndiqte studimet në Angli. Fati im ishte që unë i shkruajta një familje me emrin Marshall. Ajo ishte një zonë shumë e nderuar, me dy djemë të vegjël, dhe ju përgjigj pozitivisht kërkesës time, për të më ndihmuar me libra, fletore, stilolapsa, këto ishin kërkesat e asaj kohe, le themi. Por që mbas rreth 6 muajsh, unë i kërkova asaj me një dëshirë shumë të madhe për të shkuar dhe për të studiuar në Angli. Dhe mbaj mend që më vjen një letër, që ndiku mars i 99-s, ku më thotë që ne do të kemi shumë dëshirë që të më presim ty në familjen tonë dhe ti të jetosh me ne. Një tjetër motiv që e bënte edhe më të vështirë jetesën e Klajdes në Angli ishte edhe mungesa e një njeriu që kishte zënë vend në zemrën e saj. Ati që sot, pas afro 2 dekadash, është bashorti dhe babai i fëmijës së saj. Unë jam njohur Mardianin kur kam qenë 14 vjeç. Dhe kemi qenë miq shumë të mirë para se të ishim të dashur. Me ikën time në Angli kanë qenë momente të vështira sepse në atë kohë nuk ekzistonin as celularët. Gjithmonë rezervoja ditën e diel që të bisedoja me të, flisnim gjatë. Tregonim njëri tjetrit historitë e gjithë javës, por që mungesa ishte e jashtëzakonshme. Më pas, Ardiani u largua në Itali dhe për ne u bë dhe më thjesht, jo vetëm komunikimi, por edhe takimet, sepse unë gjithmonë fluturoja nga Anglia në Itali, gati një herë në muaj, në mos shkoja unë, do të vinte ai te unë dhe lidhja u bë dhe më intensive. Edhe u lecua pak ajo pesha e të qenit larg. Koha tregoi se ishte një lidhje e duhur dhe ne ishim të bërë për njëri tjetrin, le të themi. Tashmë Klajda dhe Ardiani, përpos viteve të gjata të dashurisë, kanë afro 2 vite që janë martuar, në një dasmë përrallore, me shumë të ftuar, në një fushë të hapur nën dritën e yjeve, ashtu siç Klajda kishte ëndrruar. Dasma, ka qenë me plan? Ka qenë me plan. E menduar? Ka qenë me plan. Që erdi koha, erdi momenti? Unë kam qenë shumë kokëfort për t'i treguar të gjithëve se unë do të martohesha kur të mbushja 30 vjeç. Dhe madje nuk prezantoja as prindrit e mi me prindrit e Ardianit para se ne të vendosnim që do të kryenim martesën. Unë kam fatin, nderin dhe krenarin më të madhe. Ju shpall ju të dy nga ky moment si burr edhe grua. You may now kiss the bride. And I am feeling so small. It was over my head. I know nothing at all. And I will stumble and fall. I'm still learning to love, just starting to crawl. Ishte shumë e bukur, e realizuar në detaje, ka qenë një mendim i yni për ta bërë dasmën jashtë, unë e kam bërë në pezë, te fusha e pezës, madje. Dhe ka qenë një ëndër, e ka kaluar një ëndër. Për mua ka qenë një fest e gjithë dashurisë dhe asaj lidhje teje të gjatë që ne kemi pasur me Ardianin. Martesa e cila 3 muaj më parë solli në jetë një djalë, të cilin çifti menduan ta quajnë Luis, një emër që vinte nga një pëlqim i prindërve për emrat të cilët nisin me L.
dhe që tingëllon ëmbël. Mbërritje e cila ka ndryshuar plotësisht edhe agjendën ditore të mamas ministre, çka duket se i ka dhënë një tjetër motivim ditëve të saj. Ka qenë një moment i mrekullueshëm, unë nga që kam pasur dhe një operacion që ka zgjatur pak, për sa të problemeve të mia, e kam bajtur drisin rreth 3 ore gjysmë mbi gjoks. Dhe nuk kam lejuar në asnjë moment që të ma merrnin. E ndjeja që ishte e vetmja gjë që mua po më mbante në jetë dhe që më bënte që të luftoja fort për të kapërcyer problematikën që unë hasa gjatë lindjes dhe gjatë operacionit. Dhe duke qenë se ai ndeti shumë gjatë tek unë, ata e shpjegojnë që Luisi do të jetë një fëmijë pa stresa dhe do të jetë shumë i qetë. Dhe në fakt ai ashtu është edhe sot që ka bërë 3 muajsh. Më të them që është një fëmijë shumë i qetë dhe që momentin që më shikon mua apo që takohet me mua, i ndryshon e gjithë bota, e gjithë humori, nuk di. Është një lidhje që nuk mund të shpjegohet dot më. Më kam bërë dhurat momentin e lindjes dhe të rëgohet jo vetëm data, por sa kilogram ka lindur, sa centimetra dhe ora. Kush e ka qëndisur? Është njëri shumë i afërt i imi, është përgjësh Nusja Daesti. Okej, shumë i. Që e ka bërë dhe më ka dhuruar në të njëtat momente, gjatë kohës që mjekët ishin brënda, ajo kështë e marrë të gjitha të donat dhe e ka bërë me një shpeci. Jo, është interesant, sepse pikërisht këto janë dhurata që mbesin edhe janë... është kjo këndi këtu, ku a i qëndronë gjatë ditës, po që bakjera e ka dhe dhomën e ti. Intensiteti punës që sjell dita në kryet e një ministrie si ajo e integrimit, shpeshja pa mundëson që ndrimin për një kote gjatë në shtëpi me djalin. Ajtë se zonja Gjosha nuk e heron momentin kur për shkak të angazhimeve në këtë digester, ju desh të shkëputej nga Luisi, vetëm 10 ditë pas takimit të parë me të. Momenti parë që unë e kam lënë Luisin me gruan të cilën kujdeset për të, ka qenë shumë e vështirë. Madje kam hipur në makinën time, sepse duhet shkoja për mbledhje qeverie, dhe kam dashur të kthehem. Kam dashur të kthehem dhe të mos shkoja. Por duke lexuar shumë se si duhet një nën ta trajtojë fëmijën, sa duhet lidhet me të dhe gjitha. Është e thjeshtë që të arrijet kjo balancë mes punës dhe familjes? Është e vështirë, po unë do të thoja që kur një grua do që t'i bëjë të dyja dhe i bën këto me dëshirën dhe me dashurin më të madhe të mundshme, unë them që realizohen. Pastaj mos harojmë që janë vetëm pak muaj sakrificë. Unë nuk kam lindur ministre, kështu që nuk pretendoj që t'jem gjatë gjithë jetës në atë post, por Luisin e kam për gjithë jetën time, dhe nuk do doja kur që ai të mos ndjente atë çka në fakt duhet të ndjejë një fëmijë afërsi me nënës. Tashmë Luisi ka edhe dhomën e tij të gjumit, një dhomë ngrohtë të cilët prindërit kanë menduar t'ia mbushin me shumë dashuri dhe lodra, ku edhe pse vetëm 3 muajsh, Luisit duket se i pëlqejnë shumë. Pra këtë ndodhemi në dhomën e djalit të Luisit, e cila është krejtësisht buqelli ose blu, për t'ju përshtatur edhe gjinisë të ti maskullore, apo jo? Po, është një dhomë e bërë me shumë dashuri dhe me shumë përkujdesje, para se Luisit vinte në jetë, dhe ne jemi marrë me çdo detaj, në fakt nuk ishte bërë që të bëhej me të gjitha detajet, por që sa më shumë ndryshonim gjërat e të dhoma, aq më shumë lindte nevoja që të shikoheshe mirë çdo pjesë. Që ai tashmë ka bërë 3 muajsh, ka filluar dhe të shikojë shumë mirë dhe fiksohet shumë, sidomos mbas ngjyrave. Kështu që ato muzikën me kukullat e vogla, me këto që i ka shumë qejf dhe fokusohet ndonjëherë për t'i parë. Çfarë mban më shumë afër? Cilin lodër ti thuash? Lodra e ti e preferuar është kjo këtu. Unë kam vendosur këtu. Ai shtrihet këtu dhe gjithmonë luan me duar me lodrat që po dhe shikoni dhe një kod gjatë. Aty mund qëndroj rreth 30 minuta që për të është shumë, sepse është e pa mundur që një fëmijë të përqëndrohet për një kohë më të gjatë se sa. Pa tjetër. Dhe shojnë foto, që është
shumë e bukur. E shumë do mërë të nëse. Kishte i momenti që po kishte momenti, për parë? Po, është pikërisht momenti ku unë e kam bajtur në orë të tëra. Leda, duke në jesh zakonisht e lumëtur. Dhe në kjo shprehi e fytyrës. Po nuk besoj se njeri u mund të ketë moment më të lumëtur në jetë se sa aji që unë kam përjetuar. Shumë e bukur. Krahas djalit dhe bashkëshortit, personi më special në jetën e Klajdës është e motra, ajo e cila e lidhi në kuror, por edhe që edhe pse mijëra kilometra larg, gjithmonë është pranë saj në momentet më të rëndësishme të jetës. Derdhen dhe mall shumë dien. Por ja që as lotët, as zënkat kapriçoze, as muajt larg pa u par nuk i ndan dot dy të dashuruarit tan. Qëndroj këtu përpara jush për të kurorëzuar një miqësi, për të kurorëzuar një lidhje, për të kurorëzuar një dashuri midis dy prej njerëzve më të dashur për mua. Ne sot, të gjithë së bashku, do të jemi dëshmitar në një fillim të një jete të re. Dëshmitar në kurorëzimin e martesë të Klajdës dhe Ardianit. Klajda, ky është Ardiani. Ai djali imët, i vogël, me gjizet të bardha dhe kambalit të verdha, që tire i dashuri, që tire në dashuri që në muajnë e partë të gjimnazit. Ardian, kjo është Klajda, ose nona, apo topi, si do të përqenë ty që ta quash. Është ajo vajza pak të kanjose, e urt, po edhe në qikok fort. Sot, duat ju them, se sa herë jeta t'ju sjellë vështirësi, ktheuni pas në kohë. Atje tek ato bankat e shkollës, te ajo dora që përkëdhel te flokët, te netët pa gjumë pranë telefonit. Klajda, mundohu të qeshësh me qetësinë e Ardianit. Për mua është njeriu më i rëndësishëm që unë kam. Jo vetëm që e dua shumë, por e kam një mike dhe nuk e imagjinoj dot asnjë moment të jetës time pa të. Ajo është këtu në të gjitha momentet e rëndësishme, pavarësisht se jeton larg. Kemi pasur një diferencë prej 5 vitesh. Unë gjithmonë kam qenë me një karakter shumë të fortë, gjithmonë veproja si më e rritur nga mosha që kisha, ndërsa Elisi ka qenë shumë lozonjare, ka qenë te e ndryshe nga unë, komplet në karakter, komplet ndryshe nga unë. Unë edhe kur largova nga Shqipëria, mbas disa vitesh, në moshën 16 vjeçare, gjithmonë mendoja që si të veproja që ta merja dhe ato me vete, sepse me të vërtet më ndryshonte jeta vetëm kur mendoja që do ta kisha pranë. Në një digester si AI integrimit, imazhi është kryesor, gjë që ministrja Gjosha e çmon shumë, duke u dalluar si një ndër politikanet që vlerëson më së miri pamjen e jashtme, ku një ndim të rëndësishme në lukun e përditshëm i jep mamaja. Elegancë dhe feminilitet që përpiqet të sjellë gjithmonë në një imazh të mirë kuruar. Në këto momente që ne flasim, më duhet ja ndryshoj orarin djalit tim shumë herë gjatë ditës, në mënyrë që të arri pak kohë edhe sikur edhe për një krehje apo për një lëryrje, sepse është edhe profesioni që kërkon edhe pak lukë. Ndërsa çështja e modës, për mua është pak më e thjeshtë, sepse mamaja ime merret shumë me lukun tim. Ka dhe një, ajo ka dhe biznes të saj, pjesën e modës të femrave dhe pjesën e veshjes për gra, duke filluar që nga vajza të reja dhe deri gra në moshë. Kështu që ma ka lehtësuar shumë këtë pjesë. Padyshim një grua e suksesshme meriton një burr që ta respektojë dhe kuptojë. Ky ndoshta është dhe çelësi i funksionimit të një lidhje në një marrëdhënie e cila udhëhiqet nga mirëkuptimi. Ju jeni një grua e fortë dhe demonstroni edhe në karrierën tuaj, në arritje, në të gjitha.
Ka nevoj një grua e fort për një burr që e mbështet edhe që I lë hapsir që të shkëlqej? Unë nuk jam aq e fort sa duke. Jam shumë emocionale në fakt. Pambarësisht të vendimet që marrë për punën, emocionin mundohem të lë jashtë. Nuk do të kisha bërë asgjë që kam arritur deri tani për djalin. Gjatë vitit të parë kam qenë deri orët e vona në zyrë, apo në takime, apo jashtë vendit, në udhëtimet jashtë vendit, për arsyen e statusit të vendit kandidat, kështu që nëse ai nuk do të ishte mbështetja ime, dhe nëse nuk do të më thoshte që ti duhet ta bësh këtë, ti duhet të shkosh, ti duhet të qëndrosh deri vonë, atëherë ndoshta dhe unë nuk do ta kisha marrë përsipër për të qenë kjo që jam edhe kjo Klajda e fort që dukem në ekran. Edhe pse tashmë në jetën e tyre ka hyrë Luisi, ata nuk e kanë harruar zakonin e të dalit bashk, duke vazhduar të shijojnë ditët si të ishin në fillimet e lidhjes së tyre. A dilni? Keni date nights për shembull, që dilni në Tiranë dhe të darkoni ose? Ne dalim shumë. Dalim shumë, madje vazhdojmë ende të frekuentojmë edhe jetën e natës, shpeshherë kur mundemi të dy bashkë, sepse tani me ardhjen e djalit në jetë, oraret tona janë shumë të reduktuara dhe madje 24 orëshi nuk e dim më si hikën. Dhe I dedikohet atij shumica e kohës, por kur mundemi, ndonjë të premte, ndonjë të shtunë, kur mundemi gjejmë dhe dikë që ta mbaj djalin në atë orë. Pas çka ngarkesës së punës, Klajda pëlqen të ketë një dedikim të plot kërshi familjes, ku gjithmonë drekën dhe darkën ka dëshirë ta kalojë pranë të dashurve të saj. Një nga pasionet e Klajdës është edhe gatimi, si edhe mikpritja e miqve në shtëpi, në mbrëmje të gjata rrethuese. Përsa I përket kësaj shtëpie dhe arredimit të shtëpisë, sa jeni marrë ju me arredimin dhe sa kohë keni në këtë banesë? Këtu kam rreth 7 vite. 7 vite. Që jetoj bashkë me Artianin, së fundmi dhe Luisi, ku 3 muajsh. E kemi ndruar shumë shpesh arredimin e shtëpisë. Fillimisht, kur është vendosëm këtu, ne ishim shumë të rinj, ishim vetëm 24 vjeç. Dhe shtëpia dukej, miqtë e mi përdorin një shprehje, si te lollipopi. Sepse muret ishin me letër të zezë, kulltuku ishte I zi, kishte shumë pak të bardhë sa për ta thyer. Dhe ishte më shumë ambient rinor. Me kalimin e viteve, dhe sidomos para pak muajsh, para se unë të lindja, vendosa që ta riboj, edhe njëherë ta rimodeloj. E kuptoja që për një fëmijë duhet një ambient më ngrohtë, më familjar, edhe me ngjyra më të çelura dhe më të hapura, sepse gjithmonë prindërit e mi më thoshin që vjen këtu ke ty dhe nuk ka dritë, nuk e di si e shikoni ju njëri tjetrin. Kështu që vendosa ta ndryshoj totalisht. Organizoni shpesh darka për miq, për gjithmonë për miqtë e mi. Më rallë me familjen, sepse preferojmë që të dalim jashtë kur jam me familjen, por që me miqtë gjithmonë, sepse mbas asaj drekës që e quajmë ne, sepse vazhdon me orë të tëra, ata dëshirojnë edhe që të rrim më pasë, të rrim deri në orët e para të mëngjesit, kështu që gjithmonë preferojmë shtëpinë dhe unë organizoj shumë shpesh, jo vetëm për ditë veçanta siç janë pjesa e vitit të ri apo ditëlindjet e këto, por ndonjëherë edhe thjesht për qefo, për të mbledhur për qef dhe për qëndruar bashkë. Ajo e di që një ditë dikush tjetër do të ulet në postin që mban. Por gjithmonë në jetën e saj është drejtuar nga qëllimet të cilat I ka kthyer në misione. Pas marrjes së statusit si vend kandidat, dëshira e saj është të jetë e pranishme në çeljen e negociatave për hyrjen në Bashkimin Evropian. Ky post normalisht nuk do zgjas gjithmonë. E keni menduar këtë? Se ç'do bëhet në të ardhmen dhe çfarë shenje doni ju që të lini? Gjithmonë e mendoj dhe prandaj ne jam kaq e qetë ndonjëherë, sepse e di që është diçka që nuk zgjat përjetësisht, por ajo që ka është e rëndësishme është që në aq kohë sa unë të punoj këtu, të krijoj një ekip të mirë që të ketë mundësinë e vazhdimësisë. Kjo është shumë e rëndësishme për jetëgjatësinë e institucioneve tona, të lënë një emër të mirë dhe të kujtohen për mirë. E them që kjo është e rëndësishme për vazhdimësinë time më tej.
dhe të ketë disa arritje institucioni ku unë punoj, njëri prej tyre ishte pikërisht edhe marrja e statusit, gjë e cila më shumë krenare, është arritje shumë më madhe për Shqipërinë, kështu që të jep akoma një shtys më të madhe për të vazhduar dhe pse jo për të hapur dhe negociatat gjatë kohës që unë jam këtu dhe drejtoj këtë ministri. Ministrja Klejda Gjosha është padyshim një grua frymëzuese, një zonjë re plot charm, stil dhe pozitivitet, një grua udhëheqëse dhe një nënë mrekullueshme, veçori që na bëjnë të besojmë se balanca mes karrierës dhe jetës familjare është në fakt e mundur.